Pas dy humbjeve radhazi në Balkan League, fillimisht me malazisët e Ibar Rozhaje në shtëpi dhe më pas në transfert me Kosovarët e Pejës, ku që plute koshit Shkodran ka në regjistruar fitoren e parë në këtë kompeticion të rëndësishëm ndërkombëtar. Por ku që plut, ja që lojë e treta vërteta, pasi mundën Rahoveci në një ndeshje të shumë luftuar, por që u dominua për tyre deri në fund. Por për të mbërritur deri tek fitoria nuk ishte e lehtë, sepse pas fitimit të dy periudhave të para nga Vllaznia, respektivisht 20-12 dhe 19-17, dy të tjerat e pjesës së dytë janë fituar nga miqtë kosovar, 22-24 të tretën dhe 12-15 të katërtën, madje një minutë nga fundi takimit, rezultati është barazuar në shifra 68-68 dhe vetëm saktësia në gjuajtje e amerikanit Perine, që më 5 pikët e tij vendimtare i dha fitoren Vllaznis në këtë ndeshje. Krahas Perine, një tjetër amerikan si Colin Voss u dallua në këtë ndeshje duke qenë në pikë shënuesi më i mirë me 21 pik, ndërkohë që në kampin kosovar të Rahovecit, spikati i Joshua Mefolej me një 32 pik, duke qenë edhe pikë shënuesi më i mirë i kret ndeshjes. Sigurisht që jam i kënaqur me fitoren. Në ndeshje të mëparshme në Balkan League, Vllaznia nuk regjistroi asnjë fitore, kështu që tani bëjmë diçka të re. Kjo fitore ishte edhe pranën psikologjike të përrëndësishme për vijimësinë e ekipit. Pas dy humbjeve të para, na duhet një ndeshje e mirë, dhe kjo na jep më shumë siguri për të punuar dhe mendoj e besoj se pas këtij takimi skuadra do të luajë edhe më mirë. Si që thashe edhe në konferencën e shtypit një ditë për parëndeshjes, skuadra i ka potencialet, ajo që në duhet është koha dhe pasioni të ndihemi pozitiv. Sonte ne ishim pa dy lojtarë të rinj, Devonte dhe Harrison, që ishin të dëmtuar. Unë mendoj që së bashku me këto dy lojtarë, skuadra ka një të ardhme shumë të mirë. Pikë së pari faleminderit për këtë ndeshje të bukur dhe atmosferë të mrekullueshme. Tek Vllaznia patëm vështirësi, sidomos me djem të mëdhenj, pasi na bën një mbrojtje shumë të mirë. Gjithashtu ato sulmuan mjaft mirë. Kjo është loja, do të humbësh ose të fitosh. Sonte fati ishte me Vllaznin, e cila bëri një lojë të mirë dhe e përgëzoi. Pas ndeshjeve të para të luajtura në Ligën Ballkanike, kryeson skuadra malezeze Ibar Rozhaj me 5 pik, e ndjekur nga Peja me 4 pik, atësa kanë edhe 3 skuadret e tjera, Akademik Bulteks, Vllaznia dhe skuadra tjetër kosovare Rahoveci.